Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu nefrandırayım, salavat et ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem edireyim. Sot jemi në lutjen e 30 pre lutjeve të peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Në përmesyve 30 lutjeve, kemi po ndodhi shumë të interesante, të jashtëzakonshme, fenomenale, të mrekullueshme, që mendoj se lidhshmëria e tyre me lutjen që ka ndodhë pas tyre, na i bën që të nëngelen në kujtes, që të gëdhende në memorien tonë. Dhe normalisht të lidhemi edhe ma të i për ma të lutje. Besoj dhe shpesoj dhe lusë Allahun që këto 30 lutje që i kemi mësuar gjatë tyre 30 ditve të Ramazanit, të jenë shëqëruesi jonë vazhdimisht njëtën tonë. Nuk janë vetëm këto, ka edhe shumë lutje tjera. Që ndoshta me lejen Allah do të vazhdojmë të shërojmë edhe pas Ramazanit. Por dëshira jeme është që këto lutje t'i përdorim shpesh, të thellohemi në kuptimet e tyre, t'i marim të sqarime vogla dhe të ndërtojmë mbi to kuptimet edhe më të mëdha për këto fjalë që i ka përdorë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këto lutjet e tija. Sot jemi me lutjen e 30, si në transmeton Imam Tirmidhiu në sunen e tij, hadithi është i saktë, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lutesh dhe thoshte Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma. O Allah, më bëj dobi me atë që ma ke mësuar. Ma mëso atë që bën dobi dhe ma shto dijen. Tre fjalë, do thot ose tre fjali, por janë që kanë të bëjnë me dijen, përmbledhëse në lidhje me dijen dhe për dijen. Dhe kjo të regon preokupimin të cilin duhet të ketë musliman në jetën e ti, kërkuesi i dijes në veçanti studenti, i riu, do të preokupimi i ti kryesor në jetë duhet të jetë dija, ta merë atë dhe ta bën të dobishme për te dhe për tjerët. Dhe ta lusë Allahun atë që i amëson Allahu të jetë e dobishme për dynja dhe për ahiret. Dhe të mos e lutë Allahun për t'ja shtu pasurin, as për t'ja shtu luksuzin, as për t'ja shtu, dhe thët, gjatë e dynjas për t'ja shtu në dijen. Kjo është lutja, të cilë në ka bo për nga meri sallallahu alaihi wasallam, dhe këtë gjë vetëm nga kjo botë ka kërku as gjë tjetër. Andaj, o Zotë, më bënë dobi me atë që më mëson. Kërkoj për teje, o Zotë, që dijen të cilën ma jep, të përfitoj për saj, tjetë e dobishme, duke vepruar me te, sinqerisht për hir të ndin. Të mos e mësoj për qëllimet e përfitimit e kësaj dunjoje, flasim për dijen fetare. Po edhe dija shkencore, ta mësoj edhe të përfitoj për saj, jo vetëm unë, po të përfitojnë për saj gjithë shoqëria dhe populli jonë. Po dijen e fes, e mësoj për hir të Zotit, dhe e përhapi njerëzve për hir të Zotit. Shkencën e mësoj për hir të Zotit, dhe e përhapi për hir të Zotit, se është një pasuri e madhe. Është një përgjegjësi e madhe, është një amanet, të cilën e marr sinqerisht edhe e ndaj sinqerisht. Nuk e keq përdori situatën, e as rrethonat, e as personat që përfitojë famë ose pasuri ose pushtet. Jo. Dijen e kam se dija është pasuria më e madhe. Dija është pushteti më i madh. Dijen e kam për të qenë i dobishëm për të tjerat. Andaj dija e dobishme e sinqert është mjet i cili ta shton adhurimin tanë kashi Zotit dhe të bën të dobishëm kashi njerëzve. Andaj, dije dobishme t'i jep veprat e mira, veprat e sakta, veprat e dobishme. Mungese e dijes e dobishme mund të bësh veprime, po të mos jenë sakta edhe të mos jenë të mira. Pasaj tha, u allimni ma janë fauni. O Zot, atë që do të më mësosh, letjet e dobishme për mua. Do të më jep dobi në atë që di dhe më mëso atë që më bën dobi. Gjithashtu është lutje që Allahu t'ja shton këtë dhunti për të vazhdon të jep dije nga e cila ka dobi, me të cilën e rregullon raportin e tij me Zotin, adhurimet e tij ndaj Zotit, veprat e mira në jetë, raportet e tij me njerëz, kontributin për njerëzve. Dija më e ndershme është dija që na bën të njoftur Zotin emrat dhe cilësitë e tija, po edhe çdo dije tjetër, e cila është në dobi të shoqërisë, popullit, vendit, vatanit, është dije e dobishme. Dhe pas e tha, uazidni ilma,
o Zot ma shto dije. Andaj, unë kam dije, po edhe pse kam dije, ti ma shto dije. Pasi që knatësia me madhe, dhe dhurata me madhe, dhe lumëturia me madhe është që, për s'ke dijes që kemi, të fitojmë edhe ma te për dije. O Zot, ne shto dije. Andaj, Allahu Dhu Gjelal e urnoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në Kur'an, që të kërkon nga Zoti, jo pushtet, jo pasuri, jo famë, jo ndikim, por dije. Dhe tha, wa kur rabbi zidni ilma, dhe tha, o Zot, ma shto dije. Andaj, e urnoj Allahu që të kërkon prej Zotit shtim të dijes, sepse kjo është e mira, ma e madhe, ma e pasër që ekziston në këtë tokë. Është dija mbi Zotin dhe mbi dija mbi çdo gjë që i bën dobi njerëzimit dhe i afro njerëzimin të Zotit Dhul Gjelal. Andaj, obligimi i parë i njerëzit është dija, njohja e Zotit, pastaj vepra. Thot Allahu Dhul Gjelal, fa'alam, ennehu la ilaha illa Allah, thumma astaghfir li dhanbik, dije se s'ka hyjni tjetër veç Allahut, pastaj fillon vepra, kërko falje për mëkatet tuja. Andaj, kjo është një gjë që na duhet ta kemi parasysh, që ta lusim Allahun, ato gjëra që i dim të na bëjnë dobi. Ato që i mësojnë të jenë dobishme për ne, sepse njerëzit mësojnë çka mos, mësojnë gjëra që u bëjnë dëm. Dhe atë dije që e kanë e ke shpërdorin, dhe nuk bëhet e dobishme, por bëhet e dëmshme. Për shembull, ka xhallar që din shumë mesele, por si punojnë ato? As nuk ja tregojnë xhamatit. Dhe normalisht kjo dije nuk i bëri dobi atij. Ose ka njerëz që dojnë me mësu gjëra, po janë për shembull mënyrat e hajnisë, mënyrat e mashtrimit, mënyrat e padrejtësisë, edhe ato nuk bëjnë dobi. Andaj atë që e di, le të jetë dobishme për mua, le të nxit në punë të mira, le të shifet në jetën dhe sjelljen time. Atë që e mësoj, le të jetë e dobishme, mos ketë dëm në të. Dhe o Zot, më shto dijen time. Thot Imam Abdulrahman es-Sa'diu rahimullahu taala, thot në lutjet kuranore dhe lutjet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur kërkojmë diçka prej Zotit, kjo nuk do me thonë që na nuk duhet të bëjmë sebepin, shkakun me të cilin arim të ajë qëllim. Po ti, në kokër shpinës, rinë hije edhe o Zot, jepëm pasuri, o Zot, jepëm shëndet, o Zot, jepëm dije. Jo, ti qohu në sabah, shko mëso fakultet, shko mëso dhe thotë në shkollë, shko mëso të dietarët, dhe pastaj thu o Zot, ma shto dijen. Shko lipe riskon, puno, bëne hapin, pastaj thuj, o Zot, jepëm bereqet. Shko të mjeku, mere terapin, pastaj thuj, o Zot, jepëm shëndet. Ama ti, nësë lëviz hiq, e kërkon, kjo kërkes është utopike, nuk është kërkes reale. Andaj, thot, Sheikh Abdulrahman es-Sa'diu, rahimullahu ta'ala, kur kërkojmë pre Allahut gjëra, do të kërkohet për nesh që t'i zbatojmë shkaqet që na çojnë te ato gjëra. Kur kërkojmë udhëzimin nga Zoti Dhul Gjelal, duhet t'i zbatojmë të gjitha shkaqet që na çojnë te udhëzimi dhe na mbrojnë nga devijimi. Kur kërkojmë për Allahut dije, duhet të lëvizim drejt dijes për ta marrë atë. Kur kërkojmë për Allahut pasuri, duhet të punojmë, përpiqemi, të mundohemi, të djersitemi për të fituar pasurinë e pastaj Allahu na jep edhe na shton atë. Andaj lutim Allahun Xhelal na bën dobi me atë që e dim, na mëson atë që na bën dobi dhe të na shton dijen dhe me dije e përfunduam këtë cikël për 30 këshillave dhe 30 lutjeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dëshira jonë e flakët është që këto momente që i kemi kalu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam na shtojnë dashurinë për te, të bëhen sebeb i afrimit ton tek ai, dhe thot tek jeta e tij, tek udhëzimi i tij, tek suneti i tij. Pastaj nëpërmes tyre lutjeve që i kemi marrë prej tij, i kemi mësuar prej tij, të marrim prej Zotit ato të mira të shumta të mëdha që i ngërthejnë vetvete këto lutje dhe kuptimet e saj. E pastaj fitojnë pirin e kësaj bote dhe xhenetin në shoqërinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu e bekof pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe familjen e tij dhe gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij. Allahu e shpërbleft Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për të gjitha ato mësime dhe udhëzime që ja ka dhënë njerëzimit mbar dhe për tyre kemi fituar dhe na. Allahu i pranoft të gjitha lutjet e juaja, ju dhash krejt çka ju don zemra, krejt çka i kërkoni Zotit për të mirave, ju rujt nga çdo e keqe që e dini dhe që nuk e dini. Allahu ua plotësof dëshirat dhe ju bekoft shpirtin dhe ju mëshiroft jetën dhe ju dhash të mirat e dunjos dhe ahiretit. Kjo ishte fundi i këtij cikli të Ramazanit. Vazhdojmë inshallah me lutjet tjera pas Ramazanit, duke lutur Allahun të na jap shëndet e sukses e bereqet, sinqeritet në fjalë dhe vepra, dietë të dobishme dhe vepra të mira.
Zoti ju bekoft, wa selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.